Apo më ndër prej rastit ty që ndodhi. Që s'po du me përmend, po prej rastit ty që ndodhi me Froshin, faktikisht filloi një farë plasaritje e molle në vetvendosje. A mundesh me thonë kështu? Dëgjoj, nuk po e them. Domethënë ndodh faktikisht grupi i tij. Jo vetëm unë që po e them, po e kanë thotë vet deputet, ma kanë thonë muj me t'i thonë dhe me emra të vetvendosjes. Kërëm i lajmë zeka, dhe më unë u shkatrua e farë po, që ke. Po, sepse populli e po lakoreq, jo, e po harpalokun e vetvendosjes. Gjithmon atë që kam thonë politik ka dolë. Kam qenë kritikusi më i madh, so që unë i kam krasu vetvendosjen në kuptimin e mendimit, ekstrem me talibant. Unë gjithmonë kam thotë që ata janë talibanët e Kosovës. A mendon se tash që janë pashtu vetvendosja? Shiko, e lëm të ardhmen, sepse kam kolegë të dy anët. Po mendon që ju ka grupi që kanë rënë, që kanë shkatruar, po mendon? Ja, nuk du me bu krasim e tilla, sepse për shembull e kam shumë mik dugazin Goranin, apo kupton? Po nejse, na s'peshtim dugin, ja kot tjerë për shembull. Po kot tjerë, tani e ardhmja ka me tregu, une mundem me thoj diçka, që për mu, për momentin janë dy parti politike të cilat po sillen konform situatës në Kosovë. Cile? Ashtë Nisma, deputet e Nismes edhe deputet e Lidhjes Demokratike të Kosovës. Pas Alianca, as të tjera? Alianca për fotin e...